Bërë një pyetje që nështë ta bojnë edhe klientat, kjo kërsitja e gishtave, a na dëmton diçka? Nuk dëmton, po kanë tregu që në smundjet reumatizmale ndihmon smundjet reumatizmale, kështu që I ndihmon mu avancu. Po, mu avancu, kështu që okej është me e bë, por jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Sepse i kam pyet edhe reumatologët edhe ortoped, tash ta marrë edhe mendimin e fizioterapeutit. Për ndryshe gjatë kësaj bisede kam tentuar me nejt ma drejt, kryesisht nuk rri kaq drejt, kështu që prapë se prapë është gabimi jon. Por fatmirësisht janë fizioterapeutet ata që të paktën na lehtësojnë ato dhimbjet të cilat na shoqënojnë çdo ditë neve. Një rekomandim të fundit për shikues tonë? Nuk duhet me injoru dhimbjen, duhet sa më shumë aktivitet fizik, sa më shumë lëvizje, për shkak se jemi në një epokë ku lëvizim pak, rrim ulur më shumë se që duhet, edhe kjo. Po, edhe një pyetje të fundit, kur është normale një dhimbje dhe kur është shqetësuese me u lajmëru te fizioterapeuti? Çdo dhimbje, domethënë, është një indikacion, jep një shenjë. Dhe patjetër që në çdo dhimbje duhet me u sqaru me doktorin specialist apo edhe me fizioterapistin. Po. E për ata pacientat çka kime thonë që her pas here kështu nga qefi e kërsosin qafën kështu? Po, okej. A është e dëmshme? Jo. Nuk është e dëmshme? Nuk është e dëmshme, por po them, në momentin që bëhet e tepërt dhe shprehi, atëherë ndihmon tek smundjet traumatizmale. Jo, kjo është kiropraktik në kushte shtëpie. Po mos e praktikoni shumë sepse mund të dinte jetë e dëmshme. Pani certifikum kiropraktik, nuk besoj se i shkon mirë me përdor asnjëni kiropraktikën, për shkak se është pjesë e ndihshme, sidomos pjesa e qafës, që pa një trajnim të duhur nuk mundemi me përdor kiropraktikën.